Marrëveshja e gjithëpërfshirëse për investimet kërkoi 7 vjet negociata dhe më në fund u arrit në parim në muajin dhjetor. Evropa tha se kjo ishte marrëveshja më ambicioze tregtare që Kina kishte nënshkruar ndonjëherë, por ajo ende nuk është miratuar nga ligjvënësit në Parlamentin Evropian. Nën presidenti i Komisionit të BE-s tha javën e kaluar se përpjekjet për ratifikimin e saj janë pezulluar. Njoftimi vjen pas sanksioneve të vendosura ndaj Kinës për trajtimin prej saj të popullatës ujgure në provincën e Xinjiangut, që Shtetet e Bashkuara kanë cilësuar si gjenocid. Në muajin mars, Washingtoni vendosi sanksione ndaj disa zyrtarëve të Pekinit dhe Bashkimi Evropian bëri të njëjtën gjë, duke vënë në shënjestër 4 zyrtarë kinezë. Kina u hakmor duke u vënë sanksione 5 ligjvënësve të Parlamentit Evropian. Në fund të ditës, ratifikimi bëhet në Parlamentin Evropian, pra në një farë mënyrë, zyrtarët që ishin objekti sanksioneve kanë qenë disi të përfshirë në vendimin për mos ratifikimin, thot analista e marrëdhënieve Kinë BE, Alicia Garcia Herrero. Analistët thonë se tensionet mes Kinës dhe Evropës rreth Xinjiangut dhe goditja kundër lëvizjes pro-demokracisë në Hong Kong nënkupton se ratifikimi marrëveshjes tregtare nuk duket i mundur së shpejti. Kancelaria e Gjermanisë tha se marrëveshja nuk duhet të braktiset. Pavarësisht nga të gjitha vështirësitë që sigurisht do të hasim në ratifikim, kjo është megjithatë një iniciativë shumë e rëndësishme që hap reciprocitet më të madh në qasjen ndaj tregjeve tona reciproke, tha ajo. Marrëveshja synonte hapjen e tregut të madh kinez për kompanitë evropiane. Por qysh në fillim, disa ligjvënës evropian e panë marrëveshjen si shumë të gapuar. Qasja në treg që merr Evropa nëse lexoni holësitë e marrëveshjes, në fakt nuk është aq e madhe, thot analista Alicia Garcia Herrero. Marrëveshja për investimet është një pjesë e rëndësishme në planet e Kinës për zgjerim. Evropa është vetmja zonë e madhe e zhvilluar ekonomike ku Kina ende mund të blej kompani, thot zonja Garcia Herrero. Where China can still buy companies. Pekini po e nxit Evropën ta ratifikoj marrëveshjen. Kina është e gatshme të komunikojë dhe të bashkëpunojë me BE-n për realizimin sa më shpejt të marrëveshjes, që popujt në të dy anët të përfitojnë, tha Wang Wenbin, zëdhënës i Ministrisë së Jashtme. Ndërkohë Bashkimi Evropian njoftoi këtë javë planet për të bllokuar kompanitë huaja që kanë mbështetjen e subvencioneve shtetërore për të bler biznese evropiane ose për të bërë oferta për kontrata publike. Analistët thonë se kjo do të prekte kompanitë kineze të mbështetura nga shteti që kërkojnë të zgjerohen në Evropë.